natën tjetër, se jemi në 8 minutat e fundit. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët. Atëherë, më trego pak të lutem nëse je nën me fëmijë të vegjël, një prezantim të vogël, po? Po, jam nën me fëmijë. Esë më falë, sa fëmijëve? Tre. Tre fëmijë, ti kesh me jetë, po? Unë ne kam 2 vjet. Mhm. Po i kam bërë me diferencë shumë të madhe. Po. Pra, më i madhi më i vogli sa janë, për kuriozitet? I madhi është 23, i vogli është 2 vjet. Ço thua? O, të knaqem unë me telefonatat gjithmonë. Të të pyes tani kot kështu si shoqe. Pse gjithë kjo diferencë? Ishte një arsye shëndetësore po e marr me mend apo ishte thjesht dëshira për të bërë një fëmijë pak më vonë apo ndodhi? Rrethanat, mirë. A rëndësi ka që jeni mirë me shëndet? Unë të shëtë të para, por më mirë të vazhdojmë këtë tema. Të tema direkt aty do i dhe shatë dhe onë, se s'kam që të pyës më shumë se kash. Po, ishte kureshtja. Ti, me fëmijët, normalisht ke bërë pushime, po pa fëmijët, a e ke marrë këtë vendim, si do mos me këtë të glitë? O, sa i dua, si kur edhe një ditë vetëme. Po fëj! E një ditë vetëme, po nuk dojmë, sësh, nuk dojmë. Nuk do partneri, nuk do bashkëshorti. Po, po. Jo, thot nuk mund të rrim dhe pa djali. Po thash, vetëm një ditë duat të jem largë, duat të jem largë të gjithave. Vetëm një ditë. Po si sta plotso ka ka gjë? Nuk rritot a i pa qunin. Të dy të zaja t'i kam gota. Lidje do të ofte besoj ik vetëm. Sa të do thoja dhe on, po si kur me shoqe. Të lësh qunin me të dhe ufto një dit, dy dit me një shoqe tënde, me motrën, me mamin, me tafër, me kushërira, nuk e di. Opa, nuk është nga ta burra që mba të qunin. Nuk dhe imban të do të vetë. E po kote paska, pra nuk rridot pa qunin, se ti imba ke prapë së prapë. A nuk rridot pa qunin, po e pa të jo. Asë pa të. Dhe një pyetja është kjo, ti që e ndjen këtë nevojën kashtë madhe, e ndjen për si pasoj e lodhjes tënde, apo se ke nevoj të rishpë edhe me partnerin? Shiko, unë jam 23 vjetë, dhe kam shumë nevoj të rri vetëm e të shoqë, po kam shumë nevoj të jem lartë fëmijëve. Dua të jem lartë tyre punëve të përditshme. Do t'a vë titull këtë. Dua të jem lartë. Të falenderoj shumë, faleminderit për vendimin. Të përshëndes dhe uroj të plotësoj dëshira sa më shpejt. Katerina, po sa meme janë bërë që ikin fëmijë, ikin në prindrit sa duke qarë, duke qarë dhe sa mbyllin derën, fillojnë festën. Fillon festa. Nuk e kam përjetuar, nuk të them dot gjë. Do ta shoh pak më vonë, po më mbush mendja. Telefonata tjetër. Është një lloj frike, nuk e di që nuk të lë në fillim derisa ta provosh. Kur e provon, ndoshta fillon dhe mëson që u jetoka edhe kështu.